Keni parë një unazë në ëndër, zbuloni kuptimin që do të thotë. Ëndrat shpesh lën një ndjenjë ankthi ose shqetësimi kur zgjohemi. Shumë herë pyesim veten se çfarë mund të thotë ajo që pam dhe cili ishte interpretimi i saj. A keni parë një unazë në ëndër? Nëse shihni që keni veshur një unazë, është shenjë suksesi në biznese të reja. Një unazë e thyer do të thotë mos marrveshje dhe fërkime për të martuarit dhe ndarje për të dashuruarit. Për një grua të re të shohësh se si mori një unazë, do të thotë që pikëllimi i saj për sjelljen e të dashurit të saj do të kaloj, sepse ai përfundimisht do t'i kushtohet asaj dhe interesave të saj. Nëse shihni të tjerët që mbajnë unaza, kjo do të thotë rritje e pasurisë dhe miqtëri.